edhe Prishtinë një pjesë shumë e madhe, e asaj të ashëgimi është shkatru, më starojmë që bërthama e qytetit Prishtinës, cilë në ka përbosë, do mësë pazari, ku është sot sheshi të cilin, sot përqut, sheshi Adem Jashari, ma për para, ku është kjo përmendoria e bashkin vlaznimit, e cilë është dëndus, pas shkatrimit të të pazarit, atu ka qenë edhe një hamam tjetër, një hamam i dytë, mm -hmm. E, et, e, mureve, e, cilat mu i mi pa po dhe sëtë, nëse afro, pak ma ofër të hapsina, ku është e rëthune të parlamenti. E, gjithashtu, ka pas një gjami tjetër, e cilat është, është shkatru, ofë të teater po flasim, po pasta është edhe kisha katolike, e cila është tek, që është katru njëj të përmendoreja e Zajrë Pajaziti, në qeshin Zajrë Pajaziti, kështu që, që përdu me më thë, mështë të flasim për numërën e madhë të shtëpive të cilat janë shkatru. Mirë po Ljogjëve si plagjëve të tona. E, mirë po ajo që ka ka ndodhë gjatë kohës e monizmet, po flasë gjatë kohës Jugoslavisë, do më thonë ku ju ka dhona ajo goditja ma madhe, është, godit, është ajo me shkatrimin e bërthamës qytetet, pikërisht me shkatrimin e uh, pazarit. Uh, me qenë se, do më thonë aty, rreth ati, uh, asaj e piqender është kanë ndodh komplet uh, uh jeta uh, sociale, uh, nëse mund të theme, përveç, trektise përveç transakcioneve financiare. Më starojmë që aty ka pas edhe një komunitet hebre të cilët kanë qenë aktiv me, me, me trektin pikrish në, në pazarën e Prishtinës. E kështu me radhë, do thonë ajo karakteri i qytetit të vjetër të Prishtinës mo përveç po se është shkatru për fatë Uh, do më thonë nuk ka qenë aqë brutal si ku në Shqipënii.